Besoj se po. Mos haro për molin e Boqilli. Shiko, edhe në lesh edhe në milon, dobet? Mirë, grua, mirë. Pas të e kishko zlojnë që i kanën, të marë qumëshin se unë nuk kam kohë. Mirë. Lërë e bukën se ta bëj unë. Ana, Ana. O, babi. Qo, gjani babi, se do marrë shtjumshin? Mirë, sa është ora? 6:20. Mirë, pafshim. O, dhe të mbarë. Më pritë 5 minuta t'i kemë bashkë. U bëra duan. Ale, mirë, pafshim. Mirë, pafshim. Babi. Ane, doni mamit, lekët e bukës dhe të qumshit, i ke këtu, mi tavolin. Kur të kthesh nga shkolla, mos harot marrësh pusë mirit e këpucari ynë. Edhe faturën këtu të alash. Dhe gjove? Mirë, mami. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi, gjelasi. Buko, nuk të ta futur qantë. Të zajnë e ta futur. Akoma si ke futur librat? I fut dhe. Për shka ku në tonë konon nga unë, qëto më nxesë kjo avazë. Më vdishe, pikët është ka qumështë. Na hajde, vishë për parëse. Që një ke për lapsat në ndyra, më? Nuk t'i kam pregur lapsa t'jo për hajde, vish për parsën. E gjithë. Pije se më plasa me këtë qumësht. Këputë t'i kem batu? Se mora edhe këpucot të unë të t'i sjellë ty? I marrë dhe. I merë kosi, i së këma bëmë për i natë. E dua për i natë, abër. Shiko, atë për t'i pastruar si i zoti. A bje e këmbë. Lore, i mbazë dhe. I mbazë, por do t'i li thunë sa koma s'ke mësuar. Po si, moj, s'ka mësuar. A, lori t'jallët. Vaj mu se më vrave, lore lutu! Digjo miri, i ka e të lasho ta dish. I! Sigur nuk e di unë se nëziton ti.
Të preda i, ati e para dyqanit. Dyqo, Miri, o t'i them babi të, e diti pastaj. O, Lele, thua, thua, atë dua dhe unë, t'i thuash. Po, po, mi kora, dhe unë që një dyqo marzit e tua. Pritë të dalim bashk. Nuk tua, shkoj dhe. Me qesin, ku shkoj? Hidhë. Mirë mjes, u vënoj? Po, më vënoj vlaj. Edhe dia i të vënoj? Gjithmon a i më vënoj. A manu dhe ky? Ta di se qëm ka thënë sot? Qëfar? Shko se të prejta i atje. Të drejtën ka thënë? Po, po, mire keti. U bëra vënë, do marrë është bicikletën? Ajo. Mos u bëqë me keti. Mirë i këtë. Prit, prit. Sa e ki orën në shok? 8:05. Po ti s'paske vajtur shkollë kështu? Po ti shte duhet. O, u që nga i na që i mathis, ma mori mëndja. Puna imi një jam i na që. Që kështu flasin qunat me edukat? Ti kështu tërpëron edhe veten edhe prindrit. S'ke punë me prindër temi, ti more vesh, shikove të në tonë një. O? Kja për ti pa prindër temi, ti moski me ratë, moski. Un campo de la piazza è un'occhiettore.
Mirë, Florina. Te e ma të tregojmë gjithmonë të mëfete, të partia dhe gjogjën dhe, ta mësore pionerë që të jemi gjithmonë të sjelëshëm të edukuar të mësore mirë në shkove të kalitë e miti. Ame trejsh, po që keti i morale e mësusës? Je vonuar, o? Që mash? Se si që të të popullu, gënjesht dhe e ka këmë të shkurtra. Shumë mirë, Rudina. Po, gjdo të të kjo e? Që gënjeshtra i ka këmbë të shkundra. Kush do të më thot nga ju që gënjeshtra i ka këmbë të shkundra? E tira? Gënjeshtra i ka këmbë të shkundra, do të thot që gënjeshtra del me një herë. Pas do të përkonis? Gënjeshtra me nga tani ose nesër ose pas nesër, kështu që ne nuk duhet një gënjej, mas shokët as mësuesës, edhe as prindër. Dhe të si dhe një mirë pra, të themi gjithmonë të përkonis. Vazhdo. Ma lidh pak. Ua, përparësja. Lara, se. Prandaj nuk futesh në mufim ti. Që kujton shkondi, ko përsta po qërdi. Ma lidh fjon që, a? Maso një të vishesh vetë, pas ta hajde mësoa beta. Ta lidha. Faleminderit. Dhe mirë, një thuajt vinë klasë. Mirë. Të vi tani me njëre, po së ardhi shtohet fa. Mirë. Tani, kur bëni në një faj dhe nuk ju shikon njëri, si duhet dhe proni? Mirë! Mësusa më tha që të vish në klasë. Nuk vi. Aja më tha që të vish të ashtisë dhe të shtohet faj. Qoj më zuri gjumi? Po më nuk më zuri gjumi. Kushtë i tërgojmë të susës? Asnëria e të pa vetë. Miri, hajtë të shkojmë. Thaj më falë dhe e të falë, së është e mirë. Futëm unë i pa e në klasë. Mirë po. Futëm të qanë dhe thua që ma lau mami. Jo. Mirë thua, gënjeshtër e ka këmbët të shkurtra. Si të bëjmë? Dhe gjo, ba qanë në kështu të mos duket. Hajtë. Gabimin që kishte bërë dhe nuk kishte guxim të ngrihej të thoshte se fajin e kishte vetë dhe se kishte drini. Hajde mirë. Afro. Përse nuk vjen në klasë gjithë shokët? Po ndritare, pse vjen e na prish mësimin? Uli duart. Rri mirë. Uli duart, thash. Qetësi. Pas ke grisur edhe për parsën. Po pa na thuaj, ku e grise kështu? Nuk do të flasish? Mirë, të pyesim klasen atëherë. Si me ndoni ju, e nderon mirin kjo sjellje? Jo! I dëgjon? Po përse nuk e nderon? Pahaj, Elvira. Një zërën si mirë i mësue se leta të upëron të gjithve, a i kështu ja bën qefin armiqve burgjesve dhe revizionistve. Jo, Elvira, mirë i vërtet ka gabuar, por jo për t'i bërë qefin armiqve. Jam burgjes, jam revizionist, jam shqiptar!
Miri, Fatmir! Miri! Theu, Miri! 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 Mos e mërzit mësuesen, Miri! Mire, Lira, mos qa, i gogja vajs tani, pusho. Dhe ju nuk bëni hiq mirë që i përqeshin njëri tjetërin. Më mirë t'i vini gishin kokos për këto që në ndollin. Ta marin vërsi e shkjo pun. Edhe nesër do bëjmë lagjen e klasës. Tani vazhdojmë simin. Enke Lejda? Ku e paske griso për parse kështu, more birë? Pra ndaj s'paske shkuar dhe në shkollë, hajtë. Hajtë se ta kjepë nëna. Jo. Hajde pra se ta kjepë nëna, hecë. I vogli nënës. Smonë kemi pasur në zësë të tjilë, edhe qëfar. Një ditë kur përnëzitoja për në shkollë, ndalon një vetur. Shoqja mësuese më foli një zënë nga mbrënda. Afrohem, shoh një njëri të panjohur. Nuk më njënë? Jo, i dhe. Ishte një zënësim, sa më tha emri më kujtua. Kiso që maroka që. Njerë bile, më ka bërë të qajnë mes klasës. Një gjë nuk do të harrojnë në arsim të artë. Kur nuk do të shkelin personalitetin e fëmijës. Shkelja personalitetit e shfyrja më e rëndë për ta. Kë nuk të falë. Dhe me të dhe. Lemësë? Hej, Genci, folë, që ka ndodhë? Ka që ditë tërët për nësër mirë? Të ja që është posi? Dhe me thënë, nuk do të përjashtojnë mirë nga shkolla. Kushta që do të përjashtojnë mirë nga shkolla? Asë njëri. Unë vetë. S'kep se me ndonë gjëra tila, Genci. Më falë, mësus. Lavdi marxizëm leninizmit. Thank you.
thot ustaj, mos e ndiq shumë se do të mbetesh gjithë jetën duke bërë vrap. Është i vjetër? Jo, nja 45 vjeç. E po e pasoj nga përvoja personale atëherë. Mos fal, ku do të shkojmë drejt? Nuk di dot ose. Do shkoj në shtëpi, mamaja vjen vonë, më prej vllai. U, dale. Mos i shit vllai një rrumbullak me sy kafe. Ai është pse? U inatos dhe më kërcënoi, çfarë inatçiu? Çfarë tha? Më tha që ta rregullon babi im qefin. Mos u tat. Nuk tallem shumë tha. Kam frikë se do t'i thot babit. E shkreta unë. Në mos ai dikush do t'i thot. Pastaj edhe mua nuk më pëlqen kjo gjendje. Më bën nervoz. Lore tosi, do ta zgjidh unë këtë punë. Po zgjidhe pra. Ke kaq kohë po zgjidh. Miri! Genci! O Genci! Urdhëro! Ku është Miri? Nuk e di. Nuk u kthyet bashkë nga shkolla ju? Jo. Ishe në shkollë ti? Unë isha. Po Miri? Genci! Mirëdita, Gjysha. Mirëdita, Gjysha. Ka marrë pak mamën telefon? Ka marrë, po si. Flora, të kërkojnë në telefon. Kush? Vajza. Pse? Nuk e di. Po kjo. Flora. Jo, sigur të ka ardhur. Po, s'të vura një kafe, bjo një karamel. E ku më pjetë kafja, menë? Kjetë drejt, mi gjatë. Ika. Po, ku të qkosh të ashi? Në polici, ku tjetër, mos e ka shtypur punoj më. U, larkë qovë të bjo. Mos të largohë nga shpia, në? Ska asë një rast aksidenti, i mora në telefon të gjitha rajonet. Mos u bëni merak. Unë e mora emrin shënim dhe do t'ju njoftoj. Ju faleminderit shumë. Mos u shqetësoni, ndoshta do t'jetë haruar duke luajtur me shokët. Jo, shokët janë të gjithë në shtëpi. Asë në shkollë nuk i shkuar sot. Fëmijë prapë. Deri sa nuk ka asë një aksident, tek ne nuk rëmbehen fëmijët si një talik shtu. Ashtu, shoko oficer, po prindit i vete mëndja gjithmonë për të keqë. Mund të keqë shkuar nga liqenja, mund... Nese, më falni dhe ju faleminderit shumë. Ska gjë, e kemi detyrë. Ju bët shumë mirë që erdhët. Miru pafshim. Miru pafshim. Shoqe. Urdhro. Po e gjetët djalin më përpara, na njoftoni se edhe ne jemi në merak tani. Po, po, ju faleminderit. Urdhro. E, u quna po vjen të ta Flora, se pas ka gjetër. E kërkuam dhe ne të ta Flora, po nuk e gjetër. E gjetër? Jo, më i samien, në rajon më than nuk ka pasur në i shtypje nga makina. U ku qkon më ndaj dhe ty, ja si kur ka ardhur, dhe gjëm mua. Shmi gjeti mua të zezës të uaj pa. Të ta Flora, lartë ka ardhur mësusja e mirë. Mirë, mirë. E gjitë me korbë. Që janë të qërë me mama? Mirë thot, korbë dhe ste rosur. Edhe mama janë. E mama.
Flora, ullëm për mësë. Më falni, mua s'va mori me ndje. Nëjse, po qëfar ju thanë polici? Po ja, aksident si kur s'ka pasur sato. Po shumë mirë duhet gësohemi atëherë. Kështu them edhe unë do gjindet. Po ku është, moj Sanija? S'lem vënd pa e kërkuar. Të kushurin të Stefit shkua, të ime motër, po. Rrugës nuk lam njeri pa pyetur. Po mi kërë mëndja. Nuk është bebe të thuash se humbi rrugën. Se sa. Pije bio të mbledhë zëmërën. Faleminderit. Ua, si s'me vajti mendje fare për këtë. E po i një të reja, moj bia, të pavuajtura. Shumë. E po, e ka një halë këtë një. Kotë nuk dhe nga qyteti dheri këtu njërë ju. O, Quno! Quno! Këprit aty, Morbir! Në qyteti e ke shtupin! Hajde të t'japë në në pak bukë, se ndot atë kamaruria! Nuk me hajtë! Mirë, se po t'asil aty! Që ka ndodhur, mërë folja? Hiq. Hajde, hip. Pas ka dalë për të pritur tjatin. Si që duke do ketë rahur e jëma, pra ndaj ka ikur. Njerë ka thuaj. E kuptova unë që ishte jetin. Mon duke t'jeli mirë kjo. Si shkon me shkollë? Që kemi? Hiq. Si, asgjë. Po më thuaj që prapsira ke përsot. Do të hapësh gojën apo jo? Kështu e kemi punën, a? Mirë. Po më hanë duart. Unë e di, të s'ke zemër të më rashë.
Prandaj sillesh kështu ti, se e di që s'kam zemër të rrah. E di në shtëpi që ke dalë të më presësh? Si cuk? Nuk e di. E pra? Deri sa ke dhe qandër me vete, do me thënë se në shtëpi s'ke vajtur fare. Ore, do më tregosh që ke bërë përse ke ikur nga shtëpi, apo jo? Babi, unë jam njerëz shumë i keq, e di dhe vetë. E di të ke vetë? Po pse mor çka ndodhur? Ha? Pastaj ti di ishe djali mirë, kur u bëre kaq i keq, brenda ditës? Nuk ta them dot jo, mos më lut. Ashtu, ha? Shiko, shiko. Stefi! Qaj më qire pak më prapa. Alo, Parku Industris? Më thoni, lutem, është këthyrë nga udhëtimi shoferi Stefi Petra? Kur të këtheti, thoni të visa më parë në shtëpi. Jo, jo, falemderit. E bje. Falemderit. Amor, do flasësh apo jo? Pajde këtu. Amor, lëvis! Në shkollë s'pas ke vajtur. Për parsin e ke bërë cop-cop. Në shtëpi nuk din gjë se ku jetë tani. Ja fol veti, qëfar duhet bëj unë me ty? A, nuk e di, e? Lere gjelin, edhe përgjigj mu mua këtu. Vajtët sot me anë në shkollë, apo jo? Jo, se... Se qëfar? Të zuri gjumi? Jo, bashk dolin, por ajo... Aha, mërë fol. Pse nuk e mërë të imane, no, babi? Ole, po unë s'po t'pyes ty të martojmë apo jo anën. Pastaj, pse mendonë ti se duhet martojmë anën? Kam dëgjuar. Ku ke dëgjuar? Në dhomën tua të gjumit, kur bini të flini me mamin. Mami nuk do së është sportist dhe pa universitet. Asu nuk dua. Jo, ore, po pse s'thua që paske përgjuar ti? Jo, për kokën dhe ne nuk kam përgjuar kurrë, babi, po ju flisni ma gjithë dhe lartë, që do mos mami ku nxehet, harun që mund të dëgjoni dhe komshit. Për kokën dhe ne nuk e bëj me qëllim, unë blizë dhe veshët, po fjallet për në vetë. Ka marrë uria? Po atë djallin e njeti? E petan në shdo më njës para dyqanit të frigoriferve, sa ty punon. Unë e di pse u bëheni me rak për anën. Kini frikën se në menaj sportisti. Prandaj sot rote s'vajtën shkollë sot? Jo, po unë nuk dua babi që anë dhaj. Unë e di është turpi maf për ne. Dhaj o palenjë tonë. Palenjë tonë dhe del me ato, sportisti. Shiko këtu. Të mos dëgjoj më të nxjerrësh nga goja të tilla fjalë. Mistres. Pastaj, Ana është vajzë madhe. Diqë bërë. E, ashtu thua ti, për po ta qua e ti dhe mami gjithë të mirë atë që bërë nana, nuk do të bërtis dhe mami anës, të mos të di qoj me për ta. Ehu, a e di unë e di. Mirë, mirë, mjaftë ashti. E ajtë lemërëm shtëpi, se kush e di sa merak do t'jenë bërë. Ajde. Erçanë. Ja tjeta, ja
Kazo, për të marrë shkarkimi luaj bak të makinën time, se s'kam kohë kërës. Takojmë i nesër. Miro, miro. Hajde shnet, miro bashkë. Tu një tjeta. Një tjeta. Desha të flasë pak në telefon. Oh, urgen? E di si është puna, kam një halë. Ta i kur këj prapi nga shtëpia dhe gruaja nuk e di se ku është. Mirë, mirë. Do presës pak se është zënë. Faleminderit. Unë ra një raltinin tim. Dhe i ke parti. Iku me tre në lushnjët e gjyshja. Në lushnjë e mojt e gjyshja. Janë bërë shejtanër fëmijit. Mirë thoti me vjerë. Tani fëmijit lindi me televizor. Nuk duhen rahur fëmijit kur. E, ashtu është, drejt. Po nga njerë ta sjeli në majtë umbës. Ti vjen e lodhur, a i thot e umba të qelsin e shpis. Ti thua shko merva i guri, a i thot, ohu, do los me top. E po, nerva janë dhe këto të shkreta. Stefi është. Unë si ta që gje. Po dhe i nuk më duke i mërsitur. Alo. Si, si? Vërtet e ke gjetur, Stefi? Aty me ty është? Ne jep t'i dëgjojnë që i këzarin. A mos ma pruf shkokën. Ma e babi. Nësë se, një është gjallë. Që është kjo fjallë, Genci? Po i të gjithë thoshë se një ndë të këtë shtu për makina. Genci. Mirë arqë. Po të thash me të lora së në të vi. Ku i kërë gjithur? Nuk e pyeta. Ta prish i gjakon dhe ta bëri uj malukati, maj korë. Trapti, mama, me këtë fjallën korë. E po këshu ditë flasma. Shëqyrë që u gjenë dhe mos pasit më të keqë. I ka unë se më pretrasit. Falemderit, po ku do vesh me gojë, thata, ana? Njerë tjetër. Shikomë me të hatëri, për kokë të... Për kokë të shejtani. Vesh mos më artë në shpise të vdekur do ta bëj. Gordësh, me ta ngordësh, ko panisë e mire mirë që ta baj me në Këmi jam, do të bëjnë edhe një gabim. Të bëjnë me gjani, po ju të tila që të nga vej gjaku në themra. A jo, unë si kam rao kur shni. Kudi unë, s'më ka bërë zamra të vedorë në ta. Pa kujti një gjau kjo djallë kështu, ha? Po ha, më ja thuaj. Ben njërës më të mirë se ju. Nda që tije, nda që Stefi. Po bije në shokru gaqë. Pasaj dhe shkolla, dhe shkolla ka faj. Nuk është mirë që kur bëjnë gabim e fëmijë, t'ja jadhin fajnë shkollës. Më fani po... Nuk më ngele të atër, jo. Ne bëjmë që mos t'i edukoj mirë. Bëjmë edhe gabime, sigurisht. Por as ju mos jalini gjithë barën në shkollës, as ne nuk duhet mendojmë se gjithë shka varet nga familje. Ashtu, vërtet. Po ja që në kohët e para, tjetërën si kishe prindi dhe mësusi. Dridëshim në përpara babaj dhe mësusit. Kishte respekt, fëmija. Pse do të thuashti? Se mësusi nuk e lëshon të shkopi nga dora. Me këte nuk jam dakord fare. Më falni nuk ju një. Po, nuk më merë mendja që juve fëmit ju duan nga frikë. Jo, jo. Shtu që edhe mësusin nuk duhet të respektojnë nga frika. Mirë thot mësusia. Mësusia mirë thot, po. Nuk e do një drua i miso të thua. Po he, a këtë them edhe unë.
Kur vaj, mami? Që bën aty në balkon? Më duk se kom t'i. Bjeri pjetë. Gjezve në ke vënë? Po. Flore, që vajzë dhe që kemoj, nuse, nuse, mashallah. Ju bëshoqe, e ka kra? Ashtu vërtet, po ka punë shumë, lodhet. Në një anë shkolla, në anën tjetër stërvitja, shtëpia po do. Flore, le të lodhen ca se për vete e kanë, po hë, a i gëzuar. Gëzuar, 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 gëzuar. Bërë stërvitja në sosë su bëqa meti. Shiko kafe në mos në të erdhë. Mamit do t'i kërkosh të falur. Mirë, babi. Edhe mësuses. Mirë. Në qovë se nuk do bësh asë një gabim, deri sa të mërë shkollën, do të marrë me vete një uthtim. Vërtet? Do t'i apë dhe makinën të angasësh. Babi, usë në ndërojt i masë një tjetër, ta dishë. Dale njërë, dale, jo vetë muat mos më ndërosh, po asë mamin, asë anën, asë mësusen. Po mësusen ndërojnë për vito, babi, kurse prindit kurën e kurës. Ashtu, e? E, si thua. Do ma japësh fjallën? Babi, nuk tap do t'fjallën. Do vi prap gabime, edi. Si theore? Me t'jo, babi, nuk do bi gabime, po me mami dhe anën... Numra janë këto që po më bënë? Po pse nuk i do t'i mami dhe anën? Nuk sem se nuk i dua, babi. I dua shumë, po... Të sem të vërtetën se si nga të ruan. Asu nuk dua, po... Ja, pse nuk bi gabime kur jam e ty? Shiko këto. Të gjitha këto janë justifikime. Unë dua që sot ti të më japësh fjallën. Ti si kur do bëhe shofer kur të rritësh apo jo. Shoferat e mbajnë fjallën. Unë dua të bëjmë i mirë se ty o babi, por ja që gabime duajnë edhe pa dashje. Po mirë, për gabimet pa dashje nuk e kemi fjallën. Vërtet? Vërtet. Tokë atërë. Po si burrat, e? Miru pafshim. Miru pafshim, falem dhe rritëshum. Po, e shkëta unë, bërë a bërë fare. Po, që shkëtë sërvike, maj bëj, po t'i se ngrëm edhe drek? Nuk ma, atjo, po mle dyko kramon. E, mami. Ke e frikën? Jo. Ti e di që frika ca këti kam shumë zë. Po, nuk besoj dhe të rajtë. Hajde. U miri! Ju, që gjili? Që gjili bukur. Në ngri dhe gjakon u miri. Babë të mbajqik. Lara, gjithë lagja ku tu si të kishe shtu për makina. Gjithë sa qip, gjithë mirës, ty të kishe në gojë. Thoshën që ishe djali zgjuar dhe i mirë. Po si. I do gjuva vetë, jam e këto vesh. Ishte ardhë dhe mësusja. Ja të shisa po hipu. Sa më në vese ishe gjallë, të gjithë filluan të të shani. Të ishe aty, me siguri mame të të rrihte. Babi erdhe? U lodhe? Po miri ku është? Në ngri u gjakun sot miri, babi. Do të mbaj mamë këtë ditë. Mami u bokeq.
Miri, të keqen motra. Po çka që bën kështu? Miri. Po shkoj unë, babi. Shko, shko. Mos harro gjallë perasim. Mirë, mirë. O, Miri, u kthevi në shtëpi atrim? Shkemi, Rasim. E soli kokën, thuaj. Po e gjete, Stefi? Ja, ndej nga rruga e Kamzës. Qyqja, dera ti e kishe shkuar ti ori ditëzi? Ma le të kërkoj një të mirë një argjint, he? Pa e ke kuptuar gabimin, apo jo? Po që që Rasimi, po ma qove eshin. Ashtu. Miro papshe. Të mira. Stefi. Më falë, Fatos. Falje kërkojt për 5 minuta, jo për 20, a hajdrehi. Mos unë zedeti, ashtu ishte puna, na kishte umbër vlaj. Çfarë për të qeshu do të na bësh tashti? A u dhe ti. Miri dikëm. Shko ti, shko. Unë nuk do të vi. Qështë kjo, adese na u bëvon? Nuk jam masë për stërvit, jam spër. Ana. Do si shko, shko. Unë do të kthehe. Si shpunë? Me lërë, sot. Jo, nuk të lë. Erdhe? Urdhra, zotrate, urdhra se e lodhur tërë ditën e ditës, hajtë. Mi më bërëm, asë ju më rëstë. Po si, po si. Flora. Hajde, urdhra. Mos e rrisë, do t'a kitë rraur, Stefi. Ja duke që ka qarë. Me më bërëm, mami, i dhe më falë. Të të falë, e? Je bja gjelin, mamit? Urdhra, më. Do të thërur kësë, sonde. Lera tani. Po si ta lëmë, thashtë se u qëmënda. Gjithë lagja luajt i vëndit për këtë mistrec. Po kujti i njave, more, dhej që kështu, ha? I kujti e ti që silesh në këtë mënyrë? He? He, dhe fol! I jua, jam i shtetit, jam. Si, për lafe je i vetëme ti. E po lere, të një të thamë, fal. Jam më për unë me premtimet e ti. Hajde në ashtë në banjo. Që ka një që është një pëllëme, po në luar mënsh. Po kur të rritet? Tash mu se shtypinoj makina, mos unë bëta, vajta dhe në polici. Nuk dija se shtë bëja. Po nuk ka faja i jo. Për deri sa ti nuk e qofton kur, po e merë me të mire, i hapë sytë, pëse të mos bëja i kështu. Kjo tjetra po sot e gjeti ditën për shtërvitje. Shtëpia rëmuj. Ti natën shkone, natën vjen. Gjitha të lashet e shtëpis një mua vjen. U shështë e keqe pasaj? Mami? Mami shanë. Mami në dhehet. O, grua. Me lërë dhe ti tashti? Dë gjo këtu. Mirë është i vogël. Po, asaj të madhe si doja bëjmë. Shkon prap me atë sportistin. Se kur nga dha fjallë. Heu. O, Stefi, që bëhet kështu me këta fëmi? Ana, ka mundësi të flasësh qartë? Po ja, unë atyre u kisha dhënë fjallën se nuk të të shoqërosha me ty. U kisha dhënë fjallën? Po ti më ke dhënë edhe mua fjallën, si e pëto fjallë kështu? Po ishte atyre në fillim të, akoma së më kisha thënë gjë. Po pse duhet të ta thosha me fjallë? Mirë, Fatos, unë e bëra këto. Ashtu kryon rrethanat. Po pse së më ke thënë? Gabim kam bërë. Sigurisht i gabim, gënje ande, gënje dhe këtej. Ty s'kam gënje, pa ndaj s'ke dhejt më akuzosh. Në s'kam thëmë vetëm e vetëm, mos më rëzit e rëzotrove. Mirë, mirë, mos më nxej. Thash, kod më pruret të sot. Kisha mbaruar një këtë punë. Nuk e merë me mësin ka parbabi kë shkallët. Merë i turp nga vetja. Ma mirë të ngishon palati sipër. E pse të erdi turp? U, Fatos. Ti s'ke pse më rëzit e shtike, prind. Kurse unë, po unë jam i përbuzur këtu. Nuk njojnë pra, ata nuk kanë faj, pra ndaj. Thuaj o ti pra? Po t'ja bedhe fotografime vete, esh me punë e rokt mirë. U, Fatos. Të ka marrë u rion, edhe mua më ka marrë. Do duroj, mirë. Mos ta bush në i gjore, budala. Dale se të zgjidhu. Muzika.
Të jemi të vegjëllë. Të vish këtu, ha? Babi iku. Kush iku? Gjeli, fluturoj nga dritarja. Po e ishe lidhë, no? E zgjitha unë. Prap ti. Miri, thuaj mamit. Pse bën kështu? Natëmir. Natëmir. Shije rubrikën sportive sonde. Varet nga situata. Në base ke dani qëkë simpatik? Ky që jam. Po aq dua dhe unë, se ndonjën ata të nxjerrin ai që sje. Organizmi i fëmijëve të vegjël që karakterizohet nga një rritje dhe zhvillim i brullshëm ka sidomos nevojë për një ushqim të pasur dhe të shëndetshëm. Ky ushqim duhet të përmbajë të gjithë elementet përbërës së tij. Qënë këti? Pas kanë dënuar, a? Miri, që këti me motrën të ndekshtu? Që të kanë bërën ty? Më thuaj. Nuk më ke motër më? Nuk më do? Aha, të kam. Ti i miri motërës, ti i gjeni motërës. Jo, Ana, nuk jam i miri motërës. Jam i keqi motërës, se të kanë kalëzuar. Këtë që më puthë. Nuk e fajti, fajnë e kam unë. Jo, e kam unë, se unë kam kalëzuar. Po ti, këtu do të rishë? Hajde, si, dhe mund bërëtë. Jo, ti e di babit nuk e kësaj fjallën. Shkote, skajtje. Ana, më skujto se ti nuk do të shaj. E di. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Shio kështu? E mbarove stërvitjen?
Se në gënjen, moj bi. Jo, babi. Si jo, moj. Po t'ka par djali. E kur t'ka par djali, mere me mënd bota. Që janë ato pritje për cilje ditën e natën? Hmm? Po ti si kur në dhe fjallën. Harove që në dhe fjallën. Sot u bëm për të vërar veten, kurse ti mëndjen të kstërvitja. Zaten ajo stërvitja u bëse pep. Nuk më dëgjoj u tatë kishëqër kur nisi këj muhabet, po jo është vajze edukuar, Ana. Urdhëroj dukatën të ashti. Po thamë se mori fund kjo punë, moj bi. Kurse ti paske filluar prap, në bëre gazin e botës. Shua, moj grua. Po panda im thot fatua për ti të mua fejoj e qupën florë. Po unë budalaqja, hiq më ndje. E po mjafte, mjafte. Në thuaj, moj bi, pse në gënjen? Ju më keni detyruar. Pa ma shpjego pak, se nuk të kuptoj. Keni të drejt me ndoni u që në gënjej, për dersa nuk u kam thënë vetë. Unë vërtet u kam dhënë një fjalë, pa të reku nuk e një mirë fatosin. Dhe këtë e bëra për hatrin tuaj. Kurse ju, asu interesuat për të. Unë mjaftuat vetëm në dy gjëra. Sportist edhe pa shkollë të lartë, si do mos mamaja. Unë do të thosha. Por jo sot, jo nesër, ti babi vje i lodhur, mami shpesha mërzitur, edhe e dija që nuk të pëlqente kjo biset. Nuk prisje do të mbaroj e shkollë. Pastaj, nuk ishte djemë të tjerë Tirana. Ky ishte i pikuar nga qelli. Mama, për derse nuk e një nuk e të drejta shash. Në mirë të mos flasim, se kjo vete ja thotë gjitha. Sdo mënd të prindrit ka që u deshën sa u rritën e u dhe në shkollë. Të ashti... Mama, ti e nervozë nuk di qëtua. Po kushta me mama që unë së dua? E dhe gjonë more, Stefi. Unë jam nevrike. Unë nuk di se që them. E dhe gjonë si përgjigjet bia nënës. Po nuk keni faju. Jo, fajne kemi ne që u kemi përgdhelur shumë. Gjani mamit, shpirti babit. Nuk ju ka munguar asgjë, prandaj tërboheni kështu. Qam këtu me mama, po s'është e vërtet, nuk është e vërtet. Më beso ti babit paktën. Unë jam fajtor që s'u kam thënë. Po për kokën tënde do t'u thosha. Ai është djali i mirë. Unë këtë ditë u them. Dhe për ty mami, ky babi në shofer ishte pikuar nga qielli. Kurse për mua e ke pretendimet si zonjë e madhe. Ti erdhe mishti vezizat. Edhe për vete dole prapi mirë. E ke zakon ti, gjithmonë do rrëmbesh. E kam dëgjuar njëmi herë këtë fjallë. Dëgjoj e prapë. Nuk e vete kjo punë kështu, dëgjon. Nuk jemi në regullë. Po të dale, ku vete? Do nëzirë djali nga banjë ose e bëm shtëpinë. Fale gjë, Stefi. Jo, jo. Kovacit, i cili vetëm për vetëm e portierin, gjuan jashtë.
Me këtë kronik mbarojmë panoramën rreth kampionatit kombëtar. Jo burr për futbollin i harom të gjitha aktivitetet e lojrave me dorë. Në lero gruare e voleybollit për meshkuj. Të shtunën në pallatin e sportit Partizani u takuan Partizani dhe 17 nëntori. Ndryshe nga parashikimet, skuadra e 17 nëntorit jo vetëm që i bëri një rezistencë të fortë ekipit të Partizanit, por me lojë të mirë në blok dhe me një sulm të shpejtë të fuqishëm, arriti ta fitoi ndeshjen. Skuadra e Partizanit luajti nën mundësitë e saj. Besanrisht dobët u paraqit në setin e tretë, të cilin e humbi me rezultatin 15-5. Këtë ndeshje u mbyll 3-1 për ekipin e 17 nëntorit. Për na folur rreth kësaj ndeshje, kemi ftuar sonte në studio kapitenin e 17 nëntorit, shokun Fatos Gjini, i cili dha kontributin në fitoren e ekipit të tij. Shoku Fatos, fitoria padyshim i entuziazmoi tifozët e skuadrës suaj. Jo vetëm se ajo arrit kundër një rivali të fortë, si ekipi i Partizanit, por edhe për faktin se skuadra juaj erdhi në këtë ndeshje mbas dy humbjesh të psuar radhazin në kampionat. Ç'u do thoni ju pra rreth kësaj ndeshje? Fitoria na gëzon, sidomos kur ajo vjen si rezultat i një loje të bukur. Kuptohet që humbjet e fundit na bën të ndalemi seriozisht dhe të analizojmë punën tonë. Ne u përpoqëm të evitonim disa dobësi në lojën tonë. Sidomos në blok. Po, bloku ju në ndeshjet që humëm ishte pika me dobët. Për ekipin e Partizanit, ç'u do na thoni? Po ngelet një nga rivalet kryesore për titull. Me ne ai luajti mirë me përjashtim të setit të dytë, sidomos të tretë. Nëse do të vazhdoni të luani kështu mirë, atëherë edhe për ekipin e 17 nëntorit ka shpresa të shumta për titullin kampion. Ne do të përpiqemi të bëjmë lojë të mirë, sigurisht drejt titullit kampion. Si mjaft skuadra të tjera edhe ne synojmë. Juroj sukses juve dhe ekipit. Faleminderit. Mbas intervistës me kapitenin e 17 nëntorit, shokun Fatos Gjini, ne ndjekim një kronik tjetër të ndeshjes në lidhje me ekipin e Dinamos. Jo, pse? Hiç kot. Flitesht. Ana. Po ty pse s'të kanë dhënë ndonjëherë në televizor të rubrika sportive? S'ka qenë rasti, pastaj unë jam rezervë. Po të mirë nxjerrin në televizor? Mhm. Kapiten. Edhe kapitenët. Po flitesh ti se nesër me zi të del gjumi. Natën e mirë. Natën e mirë. Dhe shkojmë se edhe mami në lam vetë. Ikon, prida një bashkë. Një një pak pusët. O, u bërë vonë. E ke orën o shok? Ti e di që o nuk kam. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes.
Ky është im vlla. E njëj. Miri. I dua ne.